Sa ke shku maksimumin TikTok ti? Me shikush mëria? Jo, me shikush mëria. Jo, tifta qatë, në gjithë kushtë të qenë tifi të. Po, të thamë dhe 1.200 dolari, du marë, për 5 minuta. A me veshti? Po, do. 1.800 dolari për 5 minuta. Po. Sa por i di? 1.800 dolari, 1.700 euro. Po. Për 5 minuta. Po, legu më i shpi. Shumë. Po, vetëm që janë ata një anesteziat, gjojnë, që janë që dojnë me pa, ju dhjumë, vetëm ata që janë zjarë për ju edhe kanë qef një respektum një ndërru me ato gifta, si quen që zdi shqip me që luan gifta dhe rota me që luan fito një 400 euro direkt jo 300, sa o luan? Luani është në Evropë është pe unë, është 200 qëva qëka? 275 euro Pastaj TikTok-u i merë gjysën. Kështu që përfitimi është për gjysë. Se edhe kompania TikTok-it ta merë... E shka është një dhurat ma e modja që mund me ta quatë? Luani Universi... TikTok Universi është me e forta. Po. Ti për dikën se paski... Alex Visha ka fitu për 5 minuta 120.000 dolar. Aleksi... Shqipta. 120.000 dolar për 5 minuta, a i ka bli i shpi me ato lek, dhe marrë më shumë thonjë të za. Edhe, po, edhe Kozaku fiton... Kozaku fiton 1.000 dit, po. Po sa ishe të abdin gangsterin, ama une e ku për Kozaku ishe shumë frikacak, po rjetës sociale ishe të ashtu gangsterin se i pëlqenë, normal. Qitë është gango, edhe ti po u bë... Po... Po dule nga ngo dhe ty do të hedhe njerëzit se i pëlqenë tani është në trek që to me të ofendu me tu me shit nga ngo njone, vi njone Qa nga ngo bës ato që janë nga ngo s'dalin fara aty A kupten si të nuk jam Kozaku ta prej lapën kështu edhe i pëlqenë Rob dun show më? Po A i gare Po kip Edhe Vali Koleone më delu Po Vali Koleone Po Jo tani se kum pa Kër kom pas 6ix9ine atë rëkperin, të lytë gjithë ditën këshu, kom thonë Po Që a i s'ka neve për lek, por si s'munje ka, i ka smurë apë kjelloja Po Tipe egoja Prandaj, tani, vetëm për me gjutë gifta ka... Ka dhe ropë që s'du me fitu, o Fusin lek nga gjepje, veç me fitu neshe Shumë, shumë që diqme, o Po, tani, Abdin, për gifta Munden Abdin, thot Dakor, ti isham i murë ropë, tune, ti ishaj t'i ropë, nane, motër Dhe të më thjesht nga pandaj, e mashtrojmë popërën, po kikështu, e mashtrojmë popërën, unë t'a ofendoj motërën, nënën, s'ka gjë, a bëjnë, ne jemi prapë shopë, po në TikTok jemi armiqë, apo kuptonë? Shumë, në dhe di, unë s'kam lytë nga këshu. Veq i herë kam lytë me atë Sokol Franon, me atë humoristin, është një shkodronë, asë jesë, unë dhe.